Hajde një përqafim hipokrit që kot, kot, hajde. Se mos nuk e keni dëgjuar juve, se unë këtë punë kam do shikoj do dëgjoj ç'a bëjnë këta se të miat i kam kryer. Hajde. Se mos nuk e keni dëgjuar. Jo, nuk tha që. Dëgjojeni deri në fund që e thot Miri Lornes, Lornes, asaj bjondës, asaj amerikanës. New York. Hajde se po presim. Dëgjojeni që deri në fund. O Lora, do vish apo nuk? Lora, do vishe? Ja, kësaj. Jo, pa nesti nuk vi. A na unë shkakën pra. Ca the, ca the? Oh my God, bro, come on. So fucking. Ca the, Miri? E, Miri kujdes mikrofonin. Po, tash. Miri kujdes mikrofonin, i thot e mi qeshe që atje lart. A i thot, hajde mblidhemi ne tash i bëjmë një, se kanë këtë sfidën e atij Borazerit të madh këta. Edhe i thot Miri që hajde mblidhemi bëjmë një foto. Edhe se ça bën Lorna ndej ndreqet punët e saj janë. E ky thot hajde në hang shkakën. Do me thënë është thjesht shikoni se çfarë perlash kanë këta vipat e 2026-ës. Burri 40 e ca vjeç, hajde hang shkakën, thot. Hajde de po të thoj Arieli, Leli. Hajde ose ndaj fëmijë tjetër. Hajde de. Hajde de se pranoj se aq di, aq është fëmijë. Po këta të bëjnë më keq, më keq sa fëmija. E hekshë u lypshin te.